Božidar Dejanovic, kryetari komunës së Klokotit, është arrestuar gjatë ditës në ndyshimet për manipulimet me vota për zgjedhjet e 14 shkurtit. Dejanovic dyshohet për cenim të lirë të përcaktimit të votuesve në zgjedhjet organizuara gati para një muajsh. Ai do të qëndroj 48 orë në paraburgim deri kur të dalë para gjyqtarit të procedurës paraprake. Gati një muaj pas përfundimit të zgjedhjeve, kanë vazhduar aksione arrestime në ndyshimet për manipulime me vota. Të premten është arrestuar kryetari komunës së Tllokotit, Božidar Dejanovic, i cili dyshohet për cenim të përcaktimit të lirë të votuesve. Kjo ka ardhur në kohën kur partitë minoriteteve kanë akuzuar listën serbe për orkestrimin e votave të disa partive nga radhët boshnjake dhe rome. Për arrestimin e Dejanovicit ka njoftuar Prokuroria Speciale e Kosovës. Mbi këtë bazë, me vendim të prokurorit të çështjes, u vendos ndalimi dhe arrestimi të pandehurit Božidar Dejanovic për 48 orë dhe brenda afatit ligjor do të paraqitet brenda gjyqtarit të procedurës paraprake. Për manipulime me vota në Tllokot, një ditë më parë, kishte shkruar ish deputetja komunitetit boshnjak Duda Balje. Ajo kishte thënë se fillimisht partia e saj nuk kishte pasur vota në këtë komunë, e më pas në Tllokot u evidentua se kishte marrë 147 vota. Për arrestimin e kryetarit të Tllokotit, ka reaguar edhe e ashtu quajtura zyrë për Kosovën në Serbi, e cila ka thënë se i ka informuar ndërkombëtarët për arrestimin e Božidar Dejanovic.